janë duke e kanë filluar i projekti. Tre duke... protagonistës kërësorë të negociatave për reformën në drejësi kanë shpiguar në emisioni kapital, rrugën që përshkoj kjo reformë deri të kalimi saj në orët e para të 22 korikut. Pas miratimit me 120 vota, socialisti Fatmir Gjafa i Vlerëson, se partia më e madhe e mazhorancës luftoj që përpjekja për konsensus të mos të tënon të thelbin e draftit kushtetues, ndërkohë që për jullim a njani në oert Biliqbashi konsensusi ishte elementi thelbësori këti procesi. Konsensusi për hirë të konsensusit, për të sakrifikuar thelbin e reformës, partia socialiste nuk e ka pranua. Ky ka qënë diferenca. Levisa socialiste për integrim, mund të them, që që ditën e parë, që ditën e parë, ka insistuar të gëvendimarja konsensuale. E kemi përdor jo pa kosto këto fjalë, në është sugjeruar që të mos e përdorim, gabimi themelor në këtë histori infantil që të tërgonë që këtë kërmitsër nuk ka përcenë do të vetën e vetë, është që e nisi me konflikt dhe në fund fare përtej gjithë vullnetit ti, dëshirës ti, dje ajo miratuon me konsensus. Biluk Bashi shpjegonë se kush ishte që limi li petejës së opozitës, e cilja të rezisho u shmangën nga drafti filestar i shtetori 2015. Ne kemi arritur që ta sërmojmë dhe ta zvogllojmë në mjërë drastike, mundësin e kapjes. Dikur, drafti i shtatori 2015, ishte një platformë e arzakonshme kapje e sistemi drecis nga ekzekutivit. Dhe sigurisht do t'ishtë e kjo ekzekutiv. I cili miraton të të gjithë zyrtarët e qeverisjes së drecis me 35.000 5 Mi e zotrojnë. Sot nuk është më kështu. Pa versirë se ndryshimet kushtetuese nuk kanë nisur, Fatmir Gjafaj lemëronë se ndërkomtarët e kanë filuar të shmo punën. Bashkim e dhe shtetë bashkuarat të Amerikës janë duke, e kanë filluar është projektin, janë duke bërë për zgjedin e gjyqtarëve dhe prokurorve Amerikanë dhe Europianë që dovin të, të asistojnë dhe që po përgatisin infrastrukturën, kanë sigur dhe në financimet për projektin. Duke se efekti pari reformës në dresi është që të situatës në kampin e mazhurancës, pasit tonë e tashmë janë ullur e pavarësisht problemeve, Gjafa e Manjani konfirmojnë se koalicioni qeverisës funksionon. Nuk kam pëse të afshe që nuk shoh një, një funksionim normal, nuk shoh një mardënje të shëndeshme në këtë fazë. Performanca e një koalicioni nuk matet me qështjet të saktura, për cilët mund edhe mos kemi dakorëci. Të dalime nuk mund të në nëndajnë, në të dhimet në mund të imbajnë, por ama e cimë për para dhe gjërat, gjërat funksionim. 25 korikë është anca e fundit para se parlamentisë marë pushimet, e bashkë me 7 ligjët e reformës duke se edhe debatet politike, do të shtyen për në vjeshtë, atëherë kur kuvëndi do të rinis punën.